Kontrollet në teren për zbulimin e parcelave me kanabis në zonën e Dukagjinit për pak rezultuan fatale për efektivin 54 vjeçar të policisë së Shkodrës, Rok Froku. Don komisari ndolli në fshatin Shosh së bashku me efektiv të tjerë të policisë, duke kontrolluar për parcelat e kultivuara me kanabis, në bazë të koordinatave që kishin marrë nga fotografimi ajror, kur si pasojë terrenit mjaft të thepisur, është rrezuar dhe në huner. Ngjarja u regjistrua të premten pas dreka dhe plot 12 orë për pjekje sfilice janë dashur kolegëve të ti për të nëzjerë nga humnera, duka rritur që këto operacion ta finalizojnë vetëm para drekën e së shtunës. Për mes litarve, ato kanë bërë tërheqen e ti dëri në një pikë ku mund të ullet helikopteri. Ekipi urgjensës mjekësore i ka dhënë dimën e parë oficerit të policis dhe po e mbanë në monitorim së bashku me shërbimet policore dhe në mëritin e helikopterit pasi transportimi mëtejshëm nga shërbimet e policis zjarëfiksit dhe ato të urgjensës mjekësore ka që një pamundur për shkak të terenit të e të vështirë. Nga pika fundore e rrugës që shkon automjeti e dheri në vëndin ku efektivi i policis është rëzuar dhe kapësuar dëmtime, duen 6 orë për të ulltuar në këmbë në një teren të jetë vështirë që e bënd të pamundur transportimin me kratë punojësit policis, pranda i dërgimi ti drejt tiranës do të kryet me helikopter.